Na kemi qenë dy herë në zgjedhje. Edhe qytetarët Dhe mos ju s'keni shpresë që mundet më rrëzu pushteti i Kurtit. Jo, nuk ka të puna të bëj me shpresë. Që tash edhe për një 4 vjet nuk keni shpresë. Ju e keni levën në dorë. Të rikthehemi A edhe vërtet? një herë Jo, të diskutimin që patëm kjo fillim. Që kjo është realiteti. S'ka filozofi të madhe këtu. Realiteti është që Nëse ju nuk ja mundsoni venit, nuk ja mundsoni Albin Kurtit me zgjedh presidentin, atëherë ja shkurtoni mandatin edhe për 4 vjet me qeverisë, veni shkon zgjedhje. Kthehet edhe një herë të qytetari, qytetari tani i tregon a o kon që kaq i papërgjegjshëm ndaj 50 plus votave të qytetarëve të kësaj republike. Kaq. Nëse ju hala pe lutni, po thoni këshyrë se gjoje, hajde e bojna një kompromis, e gjojna një figur unifikuese për president, madje nuk po guxoni as me thonë që du të me ka politik. Albin Kurti ju kallzoi, tha nëse bëhet, ku me bë Albin Glauk Konjufcën. Atëherë, nëse ju ja mundsoni shto, ja keni dhënë mundësinë me qeverisë edhe 4 vjet. Nuk mundi me thonë nesër valla ke qeverisi, valla këshyri pasojat e këtij shteti. Nuk është që E jemi keni ty ja në dorë dhona që jeni ty ja mundësinë. dhënë. Jo, Nuk po. jemi ty ja dhënë Sakt, ju mundësinë. jeni ty ja Jo, dhënë absolutisht. Unë mendoj që A shkon vendin zgjedhje nëse nuk zgjidhet presidenti? Po shkon vendin Albin zgjedhje, Kurti nuk i po. ka votat me bë presidentin. Shkon vendin zgjedhje, po nuk e ka. Albin Kurti ju kallzoi juve ka që s'don asnjë marrëveshje me Po bë me juve, i kaloi edhe afatet kushtetuese, i kallzoi edhe Vjosa Osmanit atje që Nuk e ka veç PDK opcion. Që aty është çështja. Nuk varet veç për PDK-s. Ai mundet me bo presidentin pa PDK-n. Qysh? Me opcione tjera që i ka me deputetë të tjerë. Po s'bëhet, si ka numra. Mundet, As me mundet, LDK. mundet mi mri numrat me të tjerë. Me listën sa Ka deputet mjaftueshëm në pjesën tjetër pa 22 të PDK-s. Ndërsa sa i përket zgjedhjeve, edhe një herë, dy herë, edhe që ka qenë befasia e pakëndshme për PDK-n, është që përkundër performancës keqe të Vetëvendosjes gjatë dy mandateve që i ka pas dispozicion, përkundër përkeqësimit situatës ekonomike në vend, përkundër pozicionit disfavorshëm të Kosovës karshi arenës ndërkombëtare. Rritjen e çmimeve u dash me çu me synu jo me lyp zgjedhje, me çu veni zgjedhje. Kosova prap, qytetarët e Kosovës prap i kanë dhënë një shumicë Vetëvendosjes.